fact checker sot me kryetarin e Këshillit Largjësor zonën Aureta Llagami për diskutuar një moment kaq të rëndësishëm siç është ajo e mungesës jo vetëm të magistratëve, por nga ana tjetër edhe kryetarëve të vetë sistemit të drejtësisë para gjykatave. Zonja Llagami, sot festohet 100 vjetori i gjykatës së lartë, e cila i mungon një kryetar, por nga ana tjetër edhe për 1 maj kemi në funksionim hartën regjisore, por mungojnë kryetarët e gjykatave. Do të zgjidhet ndonjëherë ky ngërç? Fakt sot është një ditë shumë e rëndësishme për gjithë komunitetin e juristave, jo vetëm për gjykatat, por të gjithë ne. Është një ditë që unë e thash edhe në fjalim, është një ditë refleksioni, është një ditë që ne duhet shohim tek vetja dhe shohim ku të përmirësojmë punën tonë. Koincidon edhe me javën e cila është ka filluar implementimi i fazës së dytë të hartës gjyqësore që ka të bëjë me që prek shkallën e parë të juridiksionit përgjithshëm. Nga ana Këshillit janë marrë gjithë masat dhe komplet ristrukturimi dhe riorganizimi që janë bërë gjykatave janë bërë në mënyrë të tillë që nuk kemi impakt tek qytetari. Duke marrë masa edhe që të krijojë mundësi që për të gjithë të kenë akses dhe gjithë lëvizjet që do të zhvillohen të gjykatave të kryhen në mënyrën e duhur pa kosto për qytetari. Ajo që ju shtroni me të drejtë është pjesa e kryetarëve të gjykatave. Unë në fakt nuk e di nëse e kam thënë publikisht, por unë ajo që ne duam si Këshill që të bëjmë për zgjedhjen e kryetarëve të gjykatave, jemi drejt për zgjedhje se një profili sa më të mirë për një kryetar gjykatave. Sot ka arkoa që profili një gjyqtar i kryetarit të gjykatës duhet të jetë një profili i cili jo vetëm të plotësoj pjesën e aftësisë profesionale, por duhet të jetë një lider, është personi ky që i cili merret edhe me pjesën e administrimit, me pjesën e komunikimit, jo vetëm ndërmjet të stafit gjykatave, por edhe me median dhe me shoqërinë civile dhe me publikun. Prandaj që për të arritur që të kemi profilin më të duhur dhe më të mirë, ne kemi le të themi propozuar kuvendit të rishikohet dispozita për zgjedhjen e kryetarëve në përgjykata me qëllim që të mundësoj Këshillin për të arritur dhe për të detektuar profilet dhe gjyqtarët më të mirë për të qenë drejtues gjykatave. Por kjo nuk do të thotë që neve na mungon leadershipi në gjykata, të gjithë gjykatat në pjesën e leadershipit drejtohen nga zëvendës kryetarët që janë në detyrë dhe me thënë vërtetën nga gjithë ky proces shumë i thellë që është riorganizues me gjykatave kam bërë një punë të shkëlqyeshme duke krijuar mundësi dhe duke bërë lëvizjen dhe ristrukturimin e stafit në një kohë reale. Ajo që më vjen mirë sot të them është nga gjithë ky ristrukturim i thellë, ne nuk kemi humbje të kapaciteteve të gjykatave, që është një vlerë për këshillat edhe është një vlerë për të gjithë gjykatave dhe unë shpresoj që zbatimi i hartës regjisore do të ketë dhe impaktet e para siç po jep në fakt në gjykatën e përgjithshme. Po nga ana tjetër ka një ligj fuqi i cili detyron Këshillin ta hap garën për ata që kanë interes. E thash dhe këtë që ne kemi kërkuar propozime ligjore dhe kemi marrë dakordsinë e kuvendit për të miratuar këtë propozime, por duke qenë se është pjesa e zgjedhjeve dhe ndoshta kuvendi nuk e ka në agendën e këtij muaji, po unë jam besimplot që brenda muajit tjetër kjo gjë do të reflektohet dhe ne do na japim mundësi që Këshilli të hapi garën për të gjetur profilin më të mirë të kryetarit të gjykatës. Emlironi një pyetje të fundit, nëse parlamenti do ta vonojë ose do ta anashkalojë, nuk do të japë rëndësinë e duhur kërkesës tuaj për ndryshime ligjore. Çfarë do të ndodhë? Unë jam besimplot që parlamenti nuk do na zgënjej kësaj radhe sepse ka treguar që vendosmëri për të çuar deri në fund këto ndryshime ligjore. Kështu le të mendojmë pozitivisht. Ka shumë gjyqtar ose magjistrat të cilët dëshirojnë të konkurrojnë edhe pse ka një ligj në fuqi ju pamundsohet. Keni një mesazh për ta? Atë patjetër që ne kjo lloj dakordësie që kemi çuar për propozim është një dakordësi që jo vetëm është e Këshillit, por edhe të gjithë le të themi magjistratëve që janë në detyrë, sepse të gjithë bashkë ne kemi vlerësuar që në fakt kur bëhet fjalë për një drejtues gjykate, nuk duhet thjesht të ketë anët profesionale, por duhet të ketë edhe pjesën e vjetërsisë si komponent shumë kryesor, duhet të ketë pjesën e menaxhimit, janë disa komponentë që ne kërkojmë që ti reflektojmë tek pjesa e përzgjedhjes së kryetarit gjykatave. Në eventualitetin që ne nuk do kemi dakordsi nga kuvendi, gjë që nuk më rezulton deri tani, patjetër ne do vijojmë rregullimin që kemi dhe kjo do jetë pjesë e duke filluar nga shtatori e tutje, duke qenë se tashmë Këshilli është duke marrë intensivisht me zbatimin e fazës së tretë të hartës gjyqësore që janë që prekin gjykatat e shkallës parë administrative. Ju faleminderit shumë. Shumë faleminderit juve.